Në kuadër të aktiviteteve të edukimit shëndetësor, promocioni I njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Bulqiz organizoi aktivitet mbi stilin e jetës, ushqyerjen e shëndetshme dhe parandalimin e obezitetit tek të rinjtë dhe në popullat. Krahas të tjerave, aktiviteti është zhvilluar në formën e panairit ushqimor, duke promovuar nëpërmjet fletpalosjeve stilin e ushqyerjes së shëndetshme. Të pranishëm në aktivitet ishin pjesëmarrës nga pushteti vendor, zyra arsimore Bulqis, nxënës, prindër e tjerë. Përshëndetën zyra e shkollës Ibrahim Daçi, Elisabeta Suma dhe drejtoresha e zyrës arsimore Bulqis, Ariana Sinani. Ju faleminderit dhe mirë se keni ardhur. Ne menduam që këtë vit të organizojmë një aktivitet disi më ndryshe me panairin. Përshëndes mësuesit e shkollës nëndveçar Ibrahim Daçi dhe I falenderoj për punën e tyre, po kështu një falenderim I veçantë për gjithë prindërit që jo vetëm që kanë marrë pjesë, por edhe kanë kontribuar dhe me një mënyrë apo një tjetër janë pjesëmarrës të këtij aktiviteti. Për mua sot është kënaqësi e veçantë si përfaqësuese e zyrës vendore arsimore Bulqiz të marr pjesë në këtë aktivitet me vlera artistike dhe kulturore të organizuar nga shkolla nëndveçare Ibrahim Daçi. Trashëgimia kulturore është rënjë e identitetit ton personal, shpirtëror dhe kombëtar të çdo njeriu, pa të cilën asnjë nga ne nuk do të ndinte veten të plotësuar. Edhe një herë falenderoj drejtoreshën e shkollës nëndveçare Ibrahim Daçi, Elisabeta Suma, stafin, mësuesit, nxënësit për punën, idenë dhe promovimin e këtij aktiviteti të kulturës, të traditës tonë kulturore. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Festa Mjeshtri, infermiere e promocionit pranjësisë vendore të kujdesit të shëndetësor, tha në fjalën e saj se qëllimi I këtij takimi është ushqyerja e shëndetshme dhe parandalimi I obezitetit në popullat. Sot jemi në shupencë në shkollën Ibrahim Daçi, ku në bashkëpunim me stafin pedagogjik të shkollës, me pushtetin vendor, gjithashtu dhe me qendrën shëndetësore, kemi organizuar një aktivitet mbi stilin e jetesës, ushqyerjen e shëndetshme për të dhe obezitetin për të promovuar të rinjt dhe gjithë popullatën për një mënyrë ushqyerje të shëndetshme sa më të mirë. Ne si një VKSH Bulqiz, gjithashtu kemi zhvilluar aktivitete për ushqyerjen e shëndetshme jo vetëm në shupencë, por në të gjithë shkollat e rrethit duke promovuar të rinjt kundra obezitetit. Faleminderit. Më pas aktiviteti vijoi me programin e përgatitur nga nxënësit e kësaj shkolle.